Menșuria vien nga qfar ke bër, jo nga qfar mendon se di. Gjatësia fillon nga qafa e sipër. Veshja një kostumi nuk të bën biznesmen. Kur mëson një gjuhë të re, një version tjetër të vetvetes. Kur kaloi për para pasqyrës, vras mendjen kush është ai njeri më i vjetër që më shikon në sy. Shkruaj qëllimet e tua dhe fshehi, nxiri pas një viti dhe shiko çfarë ke arritur. Pothuaj se të gjithë duan të arrijnë diçka, ata që nuk duan janë dorëzuar. Disiplina është si një shkrimtar. Nëse nuk shkruan diçka çdo ditë, nuk do ta përfundosh asnjëherë romanin. Mos e ngarko veten me shumë qëllime. Ndaj në disa pjesë dhe fillo të ndërtosh. Dikush, dikur më tha që nuk do të arrija kur asgjë. Dia të person e mora në punë. Familia mund të jetë më keq se miqt. Udhëto botën dhe do të fillosh të mësosh për vendin tënd. Merë këshilla nga vetja, askush nuk do të njohë ndonjëherë më mirë. Marrëzia është ajo që bën për herë të dytë, kur era e parë ishte qartë asnjë një gabim. Kur të lëndon dikush për herë të parë, tur për të. Herën e dytë, tur për ty. Nëse do të humbësh një mik, jepi borxh lek që e di që nuk do t'i kthej, ndërkohë që prej ta bëj. Më mirë t'i japësh me një dorë të ngrohtë, sesa me një të ftohtë. Nëse një njeri i pasur që ndron mbi portofolin e vet, nuk bëhet më i gjatë. Familja mund të të bëjë më të zemëruarin, por edhe më të lumturin. Nëse partneri nuk është miku yt më i mirë, atëherë nuk je vërtet i dashuruar. Kujdesu mos të tregosh gjithçka që ke bërë, sepse për shumë kënd bëhesh gënjeshtar. Sa më shumë të bësh, aq më shumë nuk të besohet. Përtesa është shmangja e punës. E kupton që je i lumtur kur nuk dëshiron të kthehesh pas në kohë dhe të ndryshosh vitet e fundit. Kur je gjallë, suksesi bazohet në lekët që ke bërë. Kur vdes, suksesi bazohet në atë çfarë ke bërë. Lër gjurmët e tua në jetë. Pasi të largohesh, do të ngele diçka për të ndjekur. Nëse do të kisha ndjekur këshillat e të gjithëve, do të isha ende duke përpjekur të kuptoja se çfarë duhet të bëj. Një mik i vërtet do të dëgjojë. Ndërkohë që një mik jo i vërtet do të shfrytëzojë dobësitë tua. Pse të shqetësohesh nëse nga kjo botë nuk do të largohesh i gjallë gjithsesi? Shiko një fotografi të vjetër dhe kupto që njerëzit në të kanë ndëruar jetë. Shijo jetën sa më shumë të mundesh, sepse një ditë edhe ti do të jesh në një fotografi të vjetër. Nuk të duhet të shërbesh në ushtri për të mësuar disiplinën, por duhet të shtiresh sikur ke qenë. Vendos qëllimet e tua dhe kupto që nuk do të jetë lehtë, por kënaqu duke u përpjekur. Gjërat e panjohura janë të vështira, prandaj e panjohura në jetë shkakton stres. Gjërat e njohura janë të thjeshta, prandaj shumica e njerëzve përsërisin të njëjtat gjëra. Sa po të kesh bërë diçka, do të dish se si ta bësh, ose do të dish të mos e bësh më. Gjithmonë jepe një copë të kekut, nëse atë gjithin vetë, do të sëmuresh. Në fund të fundit, ajo që zotëron nuk do të ketë më vlerë, ajo që farë ke arritur, o. Kur të vdesësh, do të mbetesh vetëm një kuti me fotografi dhe xhingla. Pas pak kohe, edhe ajo do të humbas.
Në të 20-at, mendon se mund të pushtosh botën. Në 30-at, mendon se ke ende kohë. Në të 40-at, fillon të shqetësohesh. Mos lejo që vitet të bëhen shkalla e suksesit tënd. Koha do t'i tregoj të gjitha. Kur isha i ri, nuk shqetësohesha. Tani ndihem i ri përsëri. Përshkruaj veten vetes. Mendon se do t'ishe miki ati personi? Jam familjarët miqtë tu, apo miqtë jam familja jote? Një kafsh do të doj për atë që je, jo për atë që përpiqesh t'i jesh. Nëse duhet të kërkosh falje për të njëjtën gjë më shumë se një herë, atëherë ose ti ose personi tjetër po gabon, e ke ti në dorë të kuptosh kush. Mund të jesh i divorcuar, ndërkohë që je ende i martuar. Të mësuarit e një gjuhë të re ndihmon largimin e paragjykimeve. Budalliku është të menduari se je i zgjuar. Bëj një ecje të gjatë në pyll ose në breg të detit dhe pyet veten nëse je vërtet i lumtur me jetën tënde. Nëse përgjigjja është po, atëherë ecja jote e jetës është plotësuar. Nëse përgjigjja është jo, nuk duhet të harxhosh kohën duke ecur. Nëse do të isha në vendin tënd, nuk do të dija çfarë të bëja, sepse e njoh vetëm veten time. Nëse do të ndash një familje, punësoj ata. Një koleg është një mik, nëse jeni ende miqe edhe kur nuk jeni më në kompani. Kur isha i vogël, mendoja se prindrit e mi ishin të rrept dhe jo të sinqert. Tani që jam rritur, kuptova që kam qenë unë i tillë. Të vraposh në një maraton është e njëjta gjë si të jetosh. Është e vështirë, nxiton shumë dhe në fund gëzohesh. Nëse do të kisha lindur i pasur, nuk do ta dija se si ishte të ndihesh e i tillë. Ka dy lloje gënjeshtrash. E para për të mbrojtur të tjerët dhe e dyta për të mbrojtur veten. Fatkeqësisht, e dyta është më e shpeshtë. Është gjithmonë mirë të thuash të vërtetën. Mbaj mend gjithsesi se nuk do të konsiderohesh njeri më i mirë. Ndërto kujtime, ato do të lumturojnë kur të kalojnë vitet. Udhëto. Do t'a kujtosh atë udhëtim shumë më shumë se një mobilje të re.